mandatin personalisht nuk ja dorëzoi. Edhe urimet ja bëri përmes telefonit dhe atë nga Amerika. E nga vendi i largët Albin Kurtit pararësi në detyren e kryeministrit Ramush Haradina i shkroi edhe një letër, përmes së cilës i bën një lutje publike. Kjo duke ja kujtuar edhe vuajtjet në burg gjatë luftës. Për shkak të kësaj sakrifice dua që personalisht lutem të mos e largosh taksën ndaj Serbisë. Albin, mos e lejo tregun e fitimit të mbi 400 milion eurove për Serbin, shtetin i cili të ka rahur e të ka torturuar, shtetin që me para të popullit të Kosovës blen armë në Rusi. Të lutem, mos e kamuflo këtë vendim sovran, me terme të mjegulta, si që është reciprociteti. Haradina i që vetë kishte pranuar se u dërhoq nga presioni ndërkombëtar për taksën, i kërkon pasardhësi të bëjë të kundërtën e të mos vazhdoj me atë që quan reciprocitet. Mos e jek taksën, Albin. Mos u tërhesh për disa poena të përkohshëm që mund të fitosh nga bashkësia ndërkombëtare. Miku që është mik i vërtet, të donë të ndihmon me lavd, por edhe me kritika. Nëse nuk jemi të zotët e vetës, nuk na don as miku. Rikonsideroje vendimin, Albin. E vëllai i Haradinajt, Dauti, si shefi grupit parlamentar të AK-s, po paralajmëron thirrjen në një seancë të jashtëzakonshme në kuvent për këtë temë. Pro kësa ideje janë edhe në Partinë Demokratike të Kosovës. Madje Kadri Veseli që masën e taksis e quen si vendim dinjitoz, po kërkon prej Kurti që të mos ngutet. Një qeveri ka rënë si pasojë taksës, gjë që ka dëpsuar për një kohë Kosovën. Prandaj, nuk do të ketë manovrime politike për këtë temë të ndjeshme, e cila rrezikon ta dëmtojë më tej vendin tonë. Qeveria e re duhet të mos të dorëzohet para Serbisë përpara sfidave dhe vendimeve të mëdha që e presin Kosovën. Albin Kurti ka paralajmëruar zëvendësimin e taksës për prodhimet serbe me masën e reciprocitetit, vetëm se nuk ka dhënë një datë se kur nis zbatimi i kësaj të fundit.